Policia e Kurbinit ka dhënë pranga një 39 vjeçar i cili ishte i shpallur në kërkim ndërkombëtar. Igli Arban Malçi u arrestua me qëllim ekstradimin në Itali. Arrestimi provizori Igli Arban Malçi u bë pasi gjykata e Azizes në Itali e ka dënuar me 6 vite e 4 muaj burg për veprën penale, plagosje të rëndë me pasojë vdekjen, raporton policia. Ndërsa materialet procedurale ju referuan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë Kurbin për veprimet më të ishme.